Почитуем. Të nderuar kolegë deputet, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik, të dashur miq, së pari dua të falenderoj homologun tim, Maqedona Zotin Trajko Velanoski, për ftesën e tij dhe për mikpritjen e ngrohtë që më keni rezervuar së bashku me delegacionin parlamentar që më shoqëron në këtë vizitë zyrtare. Kemi ardhur sot në Shkup për të dhënë mesazhin e qartë të miqësisë sonë të sinqertë dhe për t'ju rikonfirmuar se Shqipëria, si fqinjë juaj dhe si një vend anëtar i NATO-s, e mbështet plotësisht e në mënyrë të pakursyer Maqedoninë në rrugtimin e saj të integrimit euroatlantik, të bindur se ardhmja e jone përbashkët gjendet në Bashkimin Evropian dhe me Maqedoni të antarësuar plotësisht në NATO. Në emër të kësaj të ardhmja e kuptim plot, dhe duke mos haruar të shkuar në hidhur të rajonit tonë, të cilën të gjithë urojmë ta kemi lënë për gjithmonë pas, Shqipëria dhe Maqedonia duhet ta ngrenë miqësinë dhe ndërlidhjen me shtyre në një nivel tjetër më të lartë dhe më cilësor. Mbi themelin e fqinjësisë mirë, ne duhet punojmë për rritjen e besimit reciprok, që është edhe çelësi i një bashkëpunimi të sinqertë dhe të qëndrueshëm. Të bindur se e kemi nxënë mësimet e hidhura të historisë së rajonit tonë dhe se i përkasim një gjenerate që dim të shohim në mënyrë europiane të ardhmen tonë realisht europiane. Në këtë logjik, marrëdhëniet mes dy kuvendeve tona, si një sintez ku materializohet përfaqësimi i popujve tanë, ka një peshë të veçantë. Të prirë nga vullneti i mirë, ne jemi sot tu për t'i dhënë jetë një hopi i ri cilësor të këtyre raporteve. Më të drejtë për drejtë, më realist dhe më ambicios, sepse ne jemi të bindur që kjo rrugë, rruga e mirëkuptimit dhe bashkëpunimit pozitiv, është një shprehje e vullnetit të popujve që ne përfaqësojmë. Dhe popujt kanë dashur dhe duan paqen, bashkëpunimin dhe mirëqenien. Kemi ndarë bindjen e përbashkët me kolegun Velanoski se parlamentet tona duhet ta konkretizojnë më tej bashkëpunimin e tyre përmes grupeve të miqësisë, komisioneve parlamentare, por edhe administratave reciproke. Duhet jemi pra më aktiv dhe më krijues në marrëdhëniet tona. Kemi rënë dakord se duhet të inkurajojmë rritjen e frekuencës kontakteve dhe mbledhjeve të përbashkëta. Dhe jo për forma apo për duke, por sepse kemi në të vërtetë nevojë dhe interes të bashkërendojmë shumë punë përbashkëta dhe të integrohemi sa më shumë me njëri tjetrin. Lidhjet mes popujve tan janë shumë të hershme, ndërsa marrëdhëniet mes shteteve tona kanë ardhur duke forcuar gjithnjë më shumë gjatë tyre dy dekadave të fundit. Gjykoj se veçanërisht gjatë 14 viteve të fundit është bërë një progres i ndjeshëm. Sot jemi më mirë se ç'kemi qenë dje, por gjykuar me realizëm dhe dashamirësi, jemi ende larg pritmërive që kishim projektuar, sepse ritmi që kërkon europianizimi i vendeve dhe shoqërive tona, standardet e bashkëtesës dhe të harmonisë, janë ende objektiva që duhen mbritur dhe jo realitete të përfunduara e aq më tepër të përsosura. E them këtë nga pozitat e një politikani optimist për të ardhmen tonë për bashkët europiane dhe i ndërgjeshëm se ne nuk jemi thjesht fqinjë dhe nuk duam thjesht jemi fqinjë, por mbi gjitha vëllezër që jetojmë në një hapësirë të përbashkët ekonomike e sociale. Nga ana tjetër, më lejoni të ritheksoj se Shqipëria dhe populli shqiptar janë të interesuara dhe mbështesin në mënyrë të natyrshme stabilitetin, sovranitetin, integritetin, por edhe zhvillimin ekonomik e shoqëror të Republikës Maqedonisë. Në optikën tonë gjeopolitike, ne ndajmë të njëjtin vizion dhe të njëjtën bindje me aleatët tanë, se Maqedonia, stabiliteti dhe sovraniteti saj janë i domosdoshmëri etike për mbarvajtjen e paqes dhe në shërbim të progresit për të gjithë rajonin tonë. Dhe për këtë kemi qenë dhe jemi të gatshëm të japim mbështetjen tonë të pakursyer. Por në të njëjtën kohë, ne besojmë se duhet të investohemi edhe më shumë në ngritjen e urave të qëndrueshme të bashkëpunimit dhe të marrëdhënieve të frytshme e konkrete. Popujt tan janë të famshëm në Ballkan si mjeshtrat e projektimit dhe ngritjes së urave të gurta që qëndrojnë në këmbë prej shekush. Klasat tona politike duhet të ndjekin më me pasion dhe më me modesti të dhurata të historisë sonë të përbashkët. Sepse filozofia e urave që bashkojnë brigjet dhe popujt, ku sigurohet komunikimi, shkëmbimi dhe bashkëpunimi, është filozofia triumfuese
Evropës së Bashkuar, e cila shekullin e kaluar u mbijetoi dy luftrave botërore. Luftra, të cilat e parë me optikën e sotme të Bashkimit Evropian, duken absurde e prakrejt të pakuptimta. Bashkimi Evropian është sot më shumë se kur modeli ynë edhe këtu në Ballkan. Modeli bashkëpunimit, i eliminimit të kufive, i standarde të demokracisë, i zgjidhjes inteligjente dhe në bazë të interesit reciprok të gjitha mosmarrveshjeve. Ky model dëshmon se ku ka vullnet ka gjithmonë një zgjidhje e cila ka përzen çdo hendek dhe konflikt. Më lejoni që në emër të miqësisë sonë sinqert të shpreh bindjen e thellë për domosdoshmërinë e zbatimit të plot të marrëveshjes së orit dhe përjetësimin e saj integral. Kjo marrëveshje dhe zbatimi i saj plot na forcon dhe na afron të gjithëve, më pranë njëri tjetrit, por edhe më pranë Bashkimit Evropian. Marrëveshja e orit dhe jetësimi i saj plot është një grup prove i vullnetit tonë evropian, një grup prove për paqen dhe harmoninë ndër etnike, mbi egoizmat nacional, të cilët janë dëshmuar historikisht për të retorikës dhe shkëlqimit folklorik, as pak të leverdishëm dhe as pak inteligjent për realizimin e interesave të popujve tanë. Të gjithë qytetarët e vendit tuaj, pavarësisht përkatësisë etnike, do të përfitonin shumë më tepër nga një avancim më i përshpejtuar i zbatimit të plotë të kësaj marrëveshje që ju keni nënshkruar 14 vjet më parë. Do të merrni kështu jetë rezultate konkrete të prekshme të ndjeshme për të gjithë, në radhë parë për stabilitetin e Maqedonisë, por edhe për ngushtimin e hapësirave të spekulimeve ekstremiste nga do që ato mund të vinë. Më konkretisht, duke vlerësuar progresin e drejtë anishëm domethënës, ne inkurajojmë një ndarje edhe më proporcionale buxhetore dhe i pjesëmarrje më të madhe dhe më cilësore të shqiptarve si faktor shtet formues në jetën sociale, administrative e politike të Maqedonisë. Pabarazia e investimeve dhe zhvillimit që vjet re në disa rajone perëndimore të vendit ka nevojë që të zbutet deri në krijimin e një realiteti të ri mjaft më të harmonishëm. Dua të siguroj se Shqipëria do të qëndrojë gjithnjë pranë dhe në mbështetje të progresit të Republikës së Maqedonisë. Dhe jam i bindur se edhe qeverit tona do të punojnë akoma më fort për të fuqizuar projektet ndërkufitare që i shërbejnë jo vetëm cilësisë si jetesës qytetarëve në dy anë të kufirit, qofshin ata shqiptar apo maqedonës. Sepse të veçuar jemi shumë të vegjël, ndërsa të bashkuar krijojmë një treg domethënës dhe tërheqës për investimet e huaja. Pak ditë më parë prita kryetarin e komunës së Pustecit, zotin Edmond Themelko, me cilin biseduam për një mbështetje më të madhe që duhet i japim integrimit të mëtejshëm të pakicës maqedonase në Shqipëri. Dua të theksoj se ne jemi krenar për këtë komunitet të mrekullueshëm e punëtor, që jo vetëm ruan dhe konsolidon gjuhën antare dhe traditet e veta më të mira, por është edhe një shembull i shkëlqyer i bashkëtesës dhe integrimit në vendin tonë. Të dashur miq, ne nuk besojmë në ndryshimin e kufive në Ballkan, por ne besojmë plotësisht në zhbërjen e tyre të plotë, ashtu siç ka bërë Bashkimi Evropian, destinacioni ku dëshirojmë të jemi së bashku, dhe modeli e standardi që ne duam të aplikojmë këtu në rajonin tonë. Të dashur miq, sot nevojitet zhvillimi politikave inteligjente e pragmatike, duke shtuar korridoret që na lidhin e duke shkurtuar distancat që na mbajnë larg, me qëllim krijimin e motorit domethënës rritje ekonomike e mirëqenie. Në planetin ton, sot e gjithmonë dhe më shumë nesër, konkurenca e tregjeve po zhvillohet jo midis shteteve, por midis rajoneve. Njëkohësisht, do doja të shpreh vlerësimin për angazhimin aktiv e konstruktiv të Maqedonisë në të gjithë nismat rajonale ku ne bashkërisht punojmë, duke shprehur një mirënjohje të veçantë për mbështetjen e rëndësishme që ju i jepni Kosovës, shtetit më të ri të rajonit tonë, fqinjë ynë i përbashkët, të cilin ne mbështesim së bashku me Bashkimin Evropian në avancimin e dialogut dobiprurës me Serbinë. Shqipëria është e ndërgjeshme për peshën që ajo ka në rajon. Strategjia e qëndrueshme dhe shëndetshme e politikës sonë rajonale lidhet ngushtë me qasjen tonë në shërbim të rritjes së mirëqenies të gjithë qytetarëve tanë. Ne qëndrojmë larg alternativave arkaike nacionaliste dhe qëndrojmë në mbështetje të plotë të zgjidhjeve konkrete që rrisin punësimin dhe mirëqenien, që luftojnë varfërinë
për të gjithë dhe pa diferencime etnike. Ndaj besim plot se gjendemi në një moment të rëndësishëm historik, ku shumë hendeqe janë kapërzyer, ku duhet folur për projektet përbashkëta dhe me interes reciprok, për energjinë, industrinë, mjedisin tonë të mrekullueshëm, agropropunimin, arsimin, transportin, turizmin dhe shëndetësinë. Ndje krenari kur shoh investime shqiptare në Maqedoni, siç është rasti në Mavro apo në Shkup. Ashtu siç kënaqemi shumë kur miqtë tanë nga Maqedonia kalojnë pushimet e tyre verore në bregdetin tonë të mrekullueshëm. Të nderuar deputet, ngjarjet më të fundit në Francë e Belgjik na zgjojnë të tronditur për alarmin që vjen sot më shumë se kur nga terrorizmi ndërkombëtar. Shqipëria është dhe do të jetë vendosur në qendrimet e saj, thelbësisht tolerante. Modeli ynë i harmonisë shumë shekullore ndërfetare na jep shumë siguri dhe shumë eksperiencë. Vëmendja dhe vigjilenca ndaj spekulimeve ekstremiste me sfond fetar nuk duhet të topitet asnjëherë. Si europian mira vjeçar, ne ndihemi natyrshëm pranë parizienve dhe gjithë popujve të lënduar europian gjatë këtyre ditëve. Sfidat e sigurisë që ndajmë bashkarisht me partnerët tanë europian dhe amerikan na detyrojnë të jemi energjik dhe sqelët. Të forcojmë pra ndërkohë radhët tona në këtë sfidë të re, duke dyfishuar shpejtësinë e afrimit dhe bashkëpunimit me njëri tjetrin në anë të parë këtu në rajon. Integrimi ynë europian duhet të avancojë paralel me projektet e përbashkëta rajonale që forcojnë korridoret kyçe të ndërlidhjes mes gjithë vendeve tona. Në këtë kuadër duhet të forcojmë përpjekjet e përbashkëta për të realizuar sa më shpejt lidhjen hekullore mes Maqedonisë dhe Shqipërisë. Një emergjencë strategjike do ta konsideroja për të dy vendet tona realizimin e shpejtë të kësaj linje e korridore për t'i dhënë një peshë të re korridorit 8 dhe dy vendeve tona në veçanti. Njëkohësisht janë hedhur hapa konkret për ndërtimin e rrugës së Arbrit në pjesën e Shqipërisë, si një alternativë tjetër që afron dy kryeqytetet tona. Pritmëria jonë është që me hapjen së shpejti të këtij korridori rrugor që kalon përmes dy dibrave edhe pala maqedonase të punoj për vazhdimësinë e këtij aksi të rëndësishëm deri në Shkup. Të nderuar deputet, të nderuar miq. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Maqedonisë janë kyçe dhe strategjike për të gjithë rajonin tonë. Të gjitha forcat politike si në Tiranë ashtu dhe në Shkup kanë përgjegjësinë dhe detyrën t'i konkretizojnë e t'i avancojnë ato duke dyfishuar angazhimin tonë të përbashkët. Shqipëria dhe Maqedonia, shqiptarë dhe maqedonasit, ashtu si edhe grekët, serbët, malazezët, bosnjakët e kroatët, jetojnë prej shekuish në një hapësirë të përbashkët gjeografike në Ballkan. Në thelb ne duhet ndajmë të njëjtat interesa strategjike dhe duhet përdorim të gjitha instrumentat e bashkëpunimit shumëplanësh që nevojitet për të shërbyer qëllimit tonë të përbashkët, të hartëson të sigurt dhe të bekat në bashkimin evropian. Duke u shprehur mirënjohjen edhe një herë për këtë rast që më dhatë sot, të shprehem para jush. Do t'ju uroj në emër të kuvendit Shqipërisë për një aktivitet politik sa më konstruktiv dhe sa më të frytshëm këtu në parlamentin tuaj dhe t'ju shpreh ndjenjat më të ngrohta të miqësisë së sinqertë për popullin dhe për të gjithë qytetarët e Maqedonisë. Faleminderit. I nderuari kryetari i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë zoti Ilir Meta, ju falenderoj për fjalimin tuaj. Konstatoj se seanca e 32-të e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë përfundoi. Ju falenderoj.